Valdrin Ismaili i këndon rep, kishte shkuar në Zvicër për të incizuar këngë, por në Maqedoninë e Veriut u kthye 8 ditë më parë, si të gjithë të kthyerit e tjerë dhe atë e dërguan në karantinën shtetërore në një hotel në Strumicë. I amatën temperaturën, pasi u siguruan se gjithçka është në rregull, e futën në këtë dhomë me një shok tjetër, por si janë kushtet dhe si jetohet në karantinë tregon vet Valdrini. Personalisht kushtet ishte janë të mira, higjiena është në nivel, tash prej atë që jemi mbyllë, do të thonë kemi gjetë hotelin në kushtet e mira, edhe kemi na kanë vënë një kusht që të kujdesemi vet për higjienën, kështu që mundohemi kam një cimer si themi, një shok në dhomë, nuk kemi shumë gjithë janë nga dy persona në dhomë, se ka patë edhe pyetje të ndryshme, sa veta qëndroni, ku qëndroni, çka qëndroni. Nga kjo dhomë Valdrini dhe shoku i tij nuk mund të dalin, nëse kanë ndonjë nevojë, trokasin në derë dhe u përgjigjet shërbimi. Nuk kemi larguar, nuk kemi dalë nga dhoma, e kemi derën të kiçur, vetëm po na sjellin ushqimin, edhe për rast nevoje që mund të trokasësh në derë, nuk kemi dalë nga dhoma normalisht për sigurinë tonë. Për higjienën kujdesen vet, ndërkaq ushqimin u a përgatit vet hoteli. Ka pak ankesa, por thotë se kanë edhe mundësitë e tjera. Që është edhe i mirë, ka raste edhe që nuk të pëlqen, por na ka në zhvën mundësia me s'kem fresh pis, ne unë me shokun tim kemi s'kem 300 km, pre të tove kemi s'kem pako tona, edhe të ashtë do pak kombinohemi kush në pëlqen, hamë diçka prej ushqimit tonë. E pranon se është e vështirë të qëndrohet tërkohën në këtë dhomë, por Valdrini thotë se kjo është për të mirën e të gjithve dhe duhet të përballohet. Valdrini në këtë dhomë do të qëndrojë edhe 6 ditë të tjera, pasi sipas masës së qeverisë në karantinë shtetërore për 14 ditë qëndrojnë të gjithë personat që kthehen në Maqedoninë e Veriut nga vendet e prekura me COVID-19. Karantina ka edhe në vende tjera, nga kushtet janë të kënaqur dhe nga hotelet në kodrën e diellit. Përndryshe, dje nga karantina shtetërore doli grupi i parë të kthyerve nga jashtë.